Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin e LunarClips. Unë jam Eda dhe sot dua të ndaj me ju furçat të cilat duhen patjetër për të bërë një make-up. Kjo është një video që ma keni kërkuar shumë, më keni pyetur edhe se unë ku i blej furçat dhe do ju tregoj. Pothuajse të gjitha furçat që kam janë të blera tek AliExpress. Të gjitha furçat që do t'ju tregoj në këtë video do t'i keni linket poshte në description box nëse doni t'i blini dhe ju. Por në gjatë kohës si dua shpjegoj, duhet them edhe si e kam marrë, nëse më pëlqen apo jo. Sigurisht unë tani në këtë video do ju tregoj pak a shumë format dhe funksionet e furçave që mendoj unë që janë më të rëndësishme dhe që duhet të ketë secili. Atëherë, do fillojmë me furçat për foundation. Unë në vendosjen e foundationit e kaloj në periudha të ndryshme. Disa herë vendos foundationin vetëm me beauty blender, të cilët ua kam përmendur më parë, nuk do flas për beauty blender sot. Ose ndonjëherë vetëm me furçë. Momentalisht jam në periudhën që e vendos vetëm me furçë dhe furça që përdor më shumë është kjo e Zoreyas Ultimate Blending. Këtë furçë unë e pata marrë pjesë e një seti, e cila kishte 20 furça dhe më pëlqeu shumë sa bleva edhe një tjetër, të cilën është e përdorur tani, sepse vura foundationin përpara. Pra kam dy si kjo. Më pëlqen që furça e foundationit të jetë e ngjeshur, të jetë me fqime jo shumë të gjata, pasi e bën më të mirë aplikimin e foundationit, dhe të ketë një prerje të rrumbullakët. Unë kam dhe një shembull tjetër, kjo është një furçë e të njëjtës funksion. Këtë e përdor gjithmonë kur asnjë nga këto furçat nuk është e pastër. Është pjesë e setit të furçave të para fare që kam blerë tek AliExpress, mund ta keni parë që tek videot e para që kam bërë. Kjo e zeza Zoreyas ka një diametër më të gjerë, edhe qimet janë pak më pak të dendura se sa kjo këtu. Prandaj mendoj që një përmas mesatar është shumë e rëndësishme që të keni një furçë të mirë foundationi. Kështu që kjo është ajo që unë rekomandoj për një furçë foundation. E di, do të përsëritem shumë në këtë video. Okej, po i vendos shumë. Atëherë, tjetër, furçë për concealer. Furçën për concealer, unë përdor këtu, është përsëri e Zoreyas, pjesë e atij setit që ju përmenda, por siç u thash, kjo më pëlqen aq shumë sa kam blerë dhe një tjetër që po e kërkoj. Këtë e përdora sot, si të shikoni, ka pak concealer, sepse e përdora për concealerin tim sot. Është shumë i mirë, është pothuajse e njëjta furçë dhe e njëjta filozofi si kjo e foundationit, vetëm se pothuajse po, kanë të njëjtin raport të gjatësie, gjerësie me pjesën e kishit dhe është shumë e mirë për foundation, për concealer më falni. Dhe këtu emrin e ka Flawless Concealer Brush. Kështu që këtë ua rekomandoj shumë. Tjetër që mund të për concealer mund të përdorni dhe thjesht një fluffy brush, siç është kjo këtu. Por mendoj diçka që është pak me një diametër më të gjerë, siç e thash, ndihmon më shumë. Furçat e tjera që duhet t'ju përmend janë furçat për pluhurat e fytyrës, duke përfshirë kështu setting powder, blush edhe contour ose bronzer. Për contour sigurisht u rekomandoj një furçë që është angled, pra që ka një kënd dhe unë këtu kam dy shembuj të dy seteve që kam blerë dhe përsëri sigurisht më pëlqen më shumë kjo e Zoreyas, pasi ka qimet pak më të gjata, më fleksibël dhe diametri sigurisht është pak më i madh për shkak se qimet janë më të gjata, kjo është më precize, por duhet të keni parasysh këtë. Nëse qimet dhe vetë furça është më e dendur, është përgjithsisht më e mirë për produkte kremoze ose likuide. Nëse është pak më e hapur, më fluffy, më pak e dendur, është më mirë për produkte pudër, pasi pluhur, pasi i përhap shumë më mirë. Këtë lloj furçe unë e përdor dhe për blush, është mjaft mirë duke përdorur këtë këndin që ka të ndihmon në vendosjen e blushit. Pra kjo është një alternativë shumë e mirë, madje edhe për pudër, zakonisht për shkak se është fluffy, kjo është mjaft e mirë për të përhapur pudrën pluhur në gjithë fytyrën. Një shembull tjetër është, dhe kjo është e përdorur në fakt, sepse vendosa blushin edhe pudrën time sot, është kjo këtu. Kjo është një pudër fluffy, është shumë e thjeshtë për të vendosur blushin, po edhe për të vendosur bronzer nëse doni në gjithë perimetrin e fytyrës, ose edhe nëse doni të vendosni pudër pluhur ose setting powder, kaloni tek pjesa e syve shumë thjesht.
Për pjesën e pudrës, nëse doni diçka më precize, ose edhe të konturit, nëse doni diçka më precize, janë këto të fokullur. Si që shikoni, ndryshe nga thjesht një tip blending brush siç mund të ishte kjo e concealerit, kjo fokullur është e dendur, por është e prerë në mënyrë të tillë që kalon tek një maj, dhe kjo maj ndihmon shumë që të jetë më precize vendosja dhe të krijojë edhe një thellësi më të mirë. Kjo lloj furçe mund të përdoret siç thash për kontur, mund të përdoret edhe thjesht për të kaluar pak pluhurin poshtë tek pjesa e syve, ose mund të përdoret dhe për highlighter. Shumë veta përdorin këtë lloj furçe për highlighter, më duket edhe në një tutorial se këtë bën. E mbush me highlighter kështu dhe e vendos duke bërë këtë lëvizje në mënyrë që të aplikohet shumë mirë, për shkak se ka dhe majën. Dhe një furçë tjetër që do ju rekomandoja shumë për blush është një furçë rrumbullakët fluffy. Në fakt unë këtë e kam blerë tek AliExpress, e kam marrë një të vetme dhe nuk erdhi e paketuar mirë, siç e shikoni ka krijuar një çrregullim të formës, por gjithsesi për mua funksionon. E vendos në këtë mënyrë dhe e aplikoj të gjithë blushin që më duhet. Dhe mendoj që është shumë e mirë. Mund të jetë për bronzer, por për bronzer është pak si e madhe dhe këtë lloj furçe kaq të madhe dhe pse e dendur e rekomandoj vetëm për blush. Për highlighter unë përdor këtë, siç e keni parë shpesh, siç e shikoni është pothuajse njëjti koncept, sepse janë qime të gjata, por janë të ngjeshura mirë, që bëjnë që highlighteri të vendoset mjaft mirë dhe i përqendruar. Gjithsesi, mua kjo më pëlqen më shumë për highlighter, dhe nëse doni një përmbledhje të furçave që do përdorni, që duhet të blini për fytyrën, themi për një përdorim të përditshëm dhe jo për professional makeup, është kjo furça e foundationit. Një furçë të tillë e cila do ju shërbejë të jetë pak e dendur, aty mesatarja e dendur dhe fluffy, që të funksionojë edhe për kontur, edhe për blush, ndoshta edhe për dusting powder të pudrës pluhur apo setting powder. Këtë, një furçë për highlighter që mund të jetë diçka e tillë ose diçka e tillë. Edhe furça e concealerit nëse ju duhet, nëse doni të përdorni një furçë më tepër, ose nëse po krijoni kontur me krem, ose doni të bëni korrektim të detajuar për puçrat apo për pjesën poshtë syrit, nëse ju duhet këto, ose nëse arrini ta bëni me furçën e foundationit, ju duhen vetëm këto të treja. Tani, i fusim të gjitha këtu. Të gjën e kam marrë të Jumbo, do keni parë dhe ju. Këto janë furçat e mia të fytyrës. Le të flasim për furçat e syve, të cilat i kam vendosur te ky finxhani shumë i bukur për Christmas, i cili është dëmtuar pak, kështu që vendosëm ta përdornim për furçat e syve. Për kuriozitet, kjo ka qenë furça ime e parë, është nëse shikoni një flat shader brush, ka qenë pjesë e një seti me disa furça që asnjëra nuk shërbente për asgjë, dhe kjo ishte diçka që tani unë do ta përdorej vetëm tek pjesën poshtë, por unë atëherë e përdorja për t'i bërë blending eyeshadow sipër, sepse ishte vetmja furçë që kisha gjetë të tillë, sepse të gjithë përdornin këto që vinin me paleta, që janë ky sponjeta në këtë mënyrë, ky sponxhi, i krijuar nga paletat aziatike, dhe përgjithsisht aziatikët për shkak se kanë monolid e aplikojnë shumë mirë eyeshadow me këtë lloj sfengjeri, duke thjesht e vendosur. Por për neve nuk funksionon, ose mund të funksionojë vetëm në raste të rralla kur po vendosim disa shimmers. Unë prandaj ju rekomandoj mos t'i hidhni, unë siç e shikoni e mbaj një, dhe është shumë mirë për të vendosur këto ngjyrat me shumë xixa, sepse i vendosin në mënyrë precize. Tani, furçat që mendoj që duhet të keni patjetër. Numër 1, nëse do kishit vetëm një furçë, unë do ju rekomandoja një blending brush sigurisht. Kjo është furça për cilën kam vuajtur më shumë të kem dhe të gjej në Shqipëri, para se të dilin gjithë mundësit për të patur furça sigurisht, po themi për vite më përpara. Dhe unë kam këtë furçën e Zoreyas i setit që u përmenda përpara. Kjo ishte një furçë blending brush me qimet mjaft të gjata dhe ka një masë mesatare, le të themi. Është shumë e rëndësishme që një blending brush të jetë shumë pak e dendur, në mënyrë të tillë që të mund ta përhapni ngjyrën sa më lehtë, dhe që mund të jetë vështirë të bëni një eye makeup vetëm me një furçë blending brush, është e mundur nëse përdorim gjithashtu dhe gishtat. Po diskutojmë me Lindën
Çfarë make-upi do bëjmë tek house party? Do shkoni ju në house party? Nëse do shkoni, ose nëse doni të shkoni, do i vendos këtu profilin e motrës, të cilën mund ta kontaktoni për the party. Sigurisht që ne do ta filmojmë dhe getting ready, se do bëjmë bashkë me vajzat, dhe gjithashtu do mundohemi të bëjmë një mini vlog, por është javën tjetër, kështu që back to work. Atëherë, çfarë po thoja? Gjithsesi, nëse doni të keni më shumë se një furç, të ju tregoj furçat që unë rekomandoj të keni. Furçat janë nga më të ndryshmet, sigurisht. Atëherë, për blending brushes, unë kam këtu disa shembuj. Disa nga to janë të përdora, për shumë këto dy lejlat që mund ta shikoni janë pjesë e make-upit që bëra sot. Janë pak a shumë të formave të ndryshme, nëse shikoni, madje kam dhe të tjera për itni. Gjitha këto janë my blending brushes, pra këto u rekomandoj. Kjo është një nga këto furçe që gjeni në paletat që mund të gjeni shpesh herë në pazar, dhe këto e përdor shpesh, kur këto të tjerat janë pis, sigurisht. Kjo është e preferuara ime. Këtë mundoha ta mbaj pasta për vite. Okej, ti vendos këto. Një furçë që duhet ta keni patjetër nëse përdorni pomadë ose nëse përdorni pluhur për të bërë vetullat tuaja, është një furçë e tillë. Kjo zakonisht vjen edhe drejt, unë këto e kam kthyer. Dhe ka një furçë të sheshtë dhe të imët, të prerë me kënd, është mjaft e mirë për të vizatuar, dhe kjo është mjaft e mirë për të krehur vetullat. Të duhet ta keni patjetër nëse përdorni një pluhur për të vizatuar vetullat tuaja. Sadoj që disa nga ato kitet e vetullave, si që janë të rival dhe look, për shembull që mbaj mendoj, që më pëlqen, kanë disa furça shumë të vogla, ato janë zakonisht pak të jo rehatshme që ta vendosni, kështu që kjo është shumë e nevojshme. Siç e thash, të gjitha furçat që unë kam përdorur dhe se si kam bler, do t'i listoj poshtë nëse ju interesojnë. Një lloj furçe tjetër që u rekomandoj të keni janë packing brushes. Kam këtu një furçë të ngjeshur, duket pak a shumë si ajo furça e zakonshme që jemi mësuar të shohim. Po themi si këtu. Këto janë ato furçat e zakonshme që përdoren për të vendosur ngjyrën. Por, këto unë përgjithsisht i përdor shumë rrallë dhe i përdor më shumë për pjesën e poshtë të qerpikëve për të difuzuar ngjyrën. Janë në dy masi të ndryshme. Këto u rekomandoj nëse doni një punë pak më të lehtë. Një gjë shumë e rëndësishme është që të keni një furçë të tjetër, pak më të gjerë, më të dendur se sa kjo këtu, si të shikoni diferencën, besoj shikohet. Këtu duke njësoj. Këtu kjo është më e gjerë, më e trashtë kjo, dhe kjo është shumë e mirë për të vendosur dhe dëndësuar ngjyrën kur vendosin në sy. Për shembull, nëse unë vendos një ngjyrë të verdhë, e cila është pak e vështirë që të krijohet full color në sy, unë marr këtë furçë dhe e vendos. Dy lloje të tjera janë variante, të cilat nëse mund t'i merrni, doni t'i merrni, u rekomandoj, nëse jo, ajo i bën të gjitha punët. Është një version i tillë me qimen pak më të gjatë se sa kjo këtu, por pak a shumë ka të njëjtën formë. Unë këtë e përdor gjithmonë për të difuzuar akoma më poshtë një ngjyrë që e kam vendosur tek vija poshtë qerpikëve. Nëse vendos ngjyrën me këtë këtu, për shembull le të themi vendos një të zezë afër qerpikëve, do marr këtë me një ngjyrë kafe për shembull, që ta bëj pak me gradient dhe e përhap në mënyrë të tillë. E bën aplikimin shumë të thjeshtë. Tjetër, të fundit që do u rekomandoj janë the pencil brushes, pra furçat që duken pak a shumë si lapsa, për shkak se kanë një formë shumë të ngjeshur dhe diametër të vogël, le të themi. Kjo është një tipike pencil brush, që shikoni, ka qimen e gjatë, mbaron në një maj, dhe është e mirë për të vendosur ndoshta diçka më detajuese. Kjo është një furçe avonit, është një nga të vetët që kam, ka një end për pjesën e gel liner që unë se përdor asnjëherë. Pencil brush që mua më pëlqen më shumë dhe që përdor vazhdimisht janë këto të dyja dhe këto të Zoreya, të cilat kisha njërën dhe bleva dhe tjetrën për shkak se më pëlqente. Siç e shikoni, këtë e kam përdorur dhe sot. Kjo është shumë e mirë për të vendosur në mënyrë të detajuar, por edhe të ngjeshur, pra edhe të dendur, ngjyrën që doni të vendosni. Është shumë e mirë dhe për pjesën poshtë, është shumë e mirë dhe për pjesën e highlighterit këtu, ose edhe për të bërë një detaj tek pjesa e vetullës, ose për të bërë edhe highlighting e hundës, majën e hundës. Këtu është një pencil brush shumë e mirë për çfarëdo lloj detaji që doni të vendosni, dhe në këtë rast
është edhe pak e ngjeshur që bën edhe më mirë vendosjen e ngjyrës. Sigurisht, nëse jeni dhe aplikues të rregullt të buskuqit, dhe nëse ju pëlqen të vendosni një buskuq sa më të pastër, me vi sa më të rregullt, u rekomandoj sigurisht edhe një laps të buzësh, edhe pse unë se përdor asnjëherë pothuajse. Ky është i debërës në fakt, ka dhe këtë kapakun shumë të mirë, dhe është i tillë. Dhe ky është një furçë që mund ta përdorni për çfarëdo lloj detaji në fakt, mund ta përdorni edhe tek pjesa këtu, poshtë qerpikëve. Gjithsesi kjo është për buzët, unë e kam përdorur një herë, është mjaft e mirë për të bërë një aplikim preciz dhe është shumë e rëndësishme që furçat tuaj të buzë ta mbuloni me një kapak, uroj që të jetë vetë furça që e ka kapakun, sepse e ndihmon ato të jetë e pastër pasi do të vendoset tek buzët dhe sigurisht duhet kjo pjesë e higjienës. Edhe këto janë Dhe këto ishin furçat e mia. Sigurisht, krahas këtyre, u rekomandoj të keni edhe beauty blenders ose sponge, të cilat mund t'i merrni tek Avonin, tek Rossmanin, tek Wet n Wild tashmë, tek Real Techniques, që gjeni tek Rossman, dhe çfarëdo lloj sponge tjetër që keni mundësi të blini. Ua rekomandoj shumë pasi është shumë e mirë që dhe nëse një furça juaj lë një shenjë ose ju pëlqen një aplikim më natyral, sponge është gjithmonë i duhur dhe i nevojshëm. Unë sigurisht që kam sponge, siç mund ta keni parë që e kam përdorur nëpër video. U kujtoj që furçat duhen larë vazhdimisht, për më tepër furçat të gjitha furçat duhen larë, pasi furçat e syve mund të vinë afër syrit edhe nuk duam infeksionet e syrit. Furçat e fytyrës, për më tepër furçën e foundationit, unë për shembull nuk përdor asnjëherë 2 herë të njëjtën furçë, dhe për shkak se të gjitha bakteret futen tek fytyra jone dhe na acarojnë fytyrën më shumë se e kemi gjatë acaruar. Kështu që lajni shpesh, unë laj pothuajse sa herë bëhen pis, kur bëhet pis njëra përdor tjetrën, pothuajse kur po shoh që po mbarojnë furçat që mund të përdor, i laj të gjitha, i laj gjatë natës dhe pothuajse në mëngjes janë gjithmonë të thara i vendos në balkon. Por për ta përmbledhur furçat që ju duhen patjetër në mendimin tim gjithmonë për të bërë çfarëdo lloj eye makeup janë këto të treja. Kemi the blending brush, the packing brush dhe the pencil brush. Pra me këtë vendosni çfarëdo lloj ngjyre, si tek pjesa e lartë e kapakut të syrit, si tek pjesa poshtë. Me këtë mund ta difuzoni shumë mirë, edhe kjo ndihmon shumë në pjesën e difuzimit, për pjesën poshtë absolutisht difuzon shumë mirë. Dhe the blending brush difuzon shumë mirë çfarëdo lloj ngjyre që keni sipër, dhe the pencil brush është shumë e mirë për të bërë çfarëdo lloj detaji që doni të bëni. Mendoj që ky ishte gjithë informacioni që duhej për pjesën e furçave. Nëse keni ndonjë pyetje, si gjithmonë më shkruani koment edhe do ju kthej përgjigje më sa mundem. Uroj t'ju kem ndihmuar sadopak. Mos harroni bëni like dhe subscribe patjetër, do më ndihmonte shumë pasi më jep mbështetje dhe më jep shtysion të vazhdoj të postoj video për ju. Faleminderit që më ndiqni dhe do shihemi në videon tjetër.